Hani një kastravec në ditë, mësoni mrekulli që do t'i ndodhin trupi tuaj. Konsumimi i kastravecit ju sjell shumë përfitime shëndetësore që ndoshta nuk i keni dëgjuar më parë. Ja disa përfitime që merrni nëse konsumoni një të tillë në ditë. Konsumimi i kastravecit ju sjell shumë përfitime shëndetësore që ndoshta nuk i keni dëgjuar më parë. Hidratimi shtesë është i njohur për sasinë e lartë të përqindjes së ujit në të. Uji pastron trupin dhe largon toksinat. Ju merrni 40% të konsumimit të përgjithshëm të ujit nga ushqimet. Ai është i përbërë në masën 95% nga uji. Pra, nëse ju hani një kastravec në ditë, keni ngrën dhe keni pirë në të njëjtën kohë. Ka pak kalori. Kastravecët janë të pakët në kalori dhe përmbajnë afro 15-17 kalori. Veç kësaj, ai është i pasur në vlera ushqyese si fibra, proteina, vitamin C, K, mangan, hekur, zinc, magnez. Pjesa më e madhe e lëndëve ushqyese, fibrat, gjenden në pjesën e jashtme të lëkurës. Humni në pesh. Për shkak të kalorive të pakta dhe fibrave të shumta, kastravesi është një favorit për të bërë pjesë e dietës suaj dhe ju ndihmon të humbisni pesh. Ndihmon në shëndetin e mukozës së gojës. Nëse mbani një fetë kastravesi në gojë për pak sekonda, ju keni vrarë shumë baktere dhe eliminoni kështu aromën e pakëndshme të gojës. Sheqeri ulet në gjak. Kastraveci përmban disa antioksidant që reduktojnë stresin oksidativ, duke ndihmuar në uljen e nivelit të kolesterolit të keq dhe sheqerit në gjak. Ul nivelin e stresit. Është i njohur si përdorues për uljen e nivelit të ankthit. Ndihmon në shëndetin e flokëve, thonjve dhe lëkurës. Kastravecat përmbajnë vitaminën A, B, C, K, mangan, bakër dhe kalium që janë të rëndësishëm për krijimin e një sistemi imunitar të shëndetshëm. Dhe kur trupi dhe sistemet imunitare janë të shëndetshme, shpesh kjo reflektohet në flokët, thonjt dhe lëkurën tuaj. Përveç kësaj, trangujt janë të pasura me silicin, e cila është e nevojshme për zhvillimin e indeve të forta lidhse të shëndetit. Përmbajtja sulfurike është gjithashtu çelësi për të ndihmuar rritjen e flokëve të shpejtë dhe të fortë. Sipas një artikulli të botuar nga Kolegji Huntington i Shkencave të Shëndetit, sulfuri i ka aftësitë për të formuar lidhje të forta që kontribuojnë në flokët e shëndetshëm. Përmban sulfur që është gjithashtu i nevojshëm për formimin e keratinës për thonjt dhe flokët. Përmirëson tretjen, si që përmend, në fillim të këtij artikli, kastravecat përmbajnë nivele të larta të ujit dhe fibrave. Së bashku, këto dy lëndë ushqyese thelbësore ndihmojnë në lëvizjen e ushqimit në trupin tuaj duke promovuar bakteret e mira në zor që të regulojnë lëvizjen e zorve dhe duke parandaluar kapslëgun. Kujdeset për shëndetin e zemrës suaj. Është e njohur gjerësisht se nivellet e kaliumit ndihmojnë muskujt, nervat dhe veshkat për të filtruar gjakun dhe si rezultat ndihmojnë që zemra të lëviz gjakun e pastër dhe të shëndetshëm në mënyrë më efikase. Në të kundërt, hulumtimi ka gjetur se kaliumi shumë i vogël mund të kontribuojë në sëmundjet kardiovaskulare.